Një tërmet tjetër i fuqishëm ka goditur Pakistani një perëndimor, duke shkaktuar vdekjen e të paktën 15 personave në një rajon që ende po vuan pasojat e një tërmeti shkatërrimtar para 4 ditësh. Autoritetet thonë se numri i viktimave mund të rritet. Tërmeti sotëm në distriktin e Awaranit në provincën e Baluchistanit, që është në fakt një pasgoditje e tërmetit katastrofik të së martës, është në vetveti një tronditje madhore. Qendra Sismologjike Amerikane thotë se tërmeti është i magnitudës prej 6.8 ballësh, ndërsa Departamenti Meteorologjik i Pakistanit tha se e kishte magnitudën 7.2 ballë. Tërmeti rrezoi disa godina të tjera, ndërkohë që vazhdojnë ende përpjekjet për kërkim dhe shpëtim nga tërmeti i mëparshëm. Tërmeti prej 7.7 ballësh që ratë martën rrafshoi mijëra banesa, duke varrosur shumë njerëz në rënoja. Ndërkaq, një shpërthim i fuqishëm në një treg të Peshawarit ka shkaktuar 25 viktima dhe 12 të plagosur. Ky shpërthim vjen pak pas atij të një jave më parë, ku në një kishë të poktë qyteti pakistanez u vran rreth 80 persona. Sipas policisë, bomba ishte vendosur në një makinë dhe objektivi i këtij atentati ka qenë komisariati i policisë së Peshawarit. Gjatë këtij viti, Peshawari ka qenë shpesh në shënjestrën e atentateve nga talebanët.